Nga dita e njëte datë 22 dhjetor pritet të shtohet fluksi kalimave në pikat kufitare doganore, kjo për faktin se migrantët kthehen dhe për festën e Krishtlindjes dhe vitit të ri. Në pikën e Muriqanit, ndër më të rëndësishmet në vendin ton, për hyrje dalje, janë marrë masat maksimale për përballimin e këtij fluksi, me qëllim që të mos ketë vonesa dhe radhë të gjata. Sipas drejtuesve të policisë kufitare, është shtuar personeli në shërbim për këtë ditë, e gjithashtu edhe spërtelet janë bërë gati për të punuar me kapacitete të plota. Po kështu, është rënë dakord edhe me përfaqësuesit e policisë kufitare të Malit të Zi, që dhe ata nga ana tyre të marrin të njëjtat masa dhe të koordinohet puna për të mos pasur vonesa. Gjatë 10 ditëve të fundit, nëpër këto pika, kanë qarkulluar afro 25.000 qytetarë, ku 12.785 kanë hyrë dhe 12.143 kanë dalë, ose mesatarisht 2.500 qytetarë në ditë. Në hyrje për në Shqipëri, numri më i madh u përket shtetasve të huaj, që arrin në 7.385, ndërsa numri i automjeteve të përpunuara gjatë këtyre 10 ditëve është 9.075, ku 4.019 kanë hyrë në Shqipëri dhe 4.336 dalë nga kjo pikë për në shtetet e tjera. Po sipas informacioneve të policisë kufitare, për ditët e festave të fundvitit ka edhe një përforcim të masave që kanë të bëjnë me kontrollet për parandalimin e akteve terroriste. Në funksion të këtij qëllimi, është përsosur më tej sistemi informacionit dhe shkëmbimi të dhënave në çdo moment me agjentët e antiterrorit, një mënyrë pune kjo që vazhdon 24 orë pa ndërprerje. Gjithashtu, gjatë kësaj periudhe dhe deri në ditët e para të janarit, rruga Shkodër-Muriqan do të patrullohet rregullisht nga inspektorët e policisë së qarkullimit rrugor, të shoqëruar edhe me shërbime të tjera të policisë.